Një nga personalitetet më të mëdhenj ndër drejtuesit musliman është padyshim Omer ibn Abdulazizi. Madje ata e cilësojnë edhe si kalifi i pestë muslimanëve. Megjithëse erdhi shumë më pas katër kalifëve Rashid, që janë Hazreti Abubekri, Hazreti Omeri, Hazreti Osmani dhe Hazreti Aliu. Por për shkak të drejtësisë që mbizotëroi gjatë sundimit të tij dhe begatisë që populli prjetoi, është quajtur shpesh herë edhe si kalifi i pestë. Shikoni si i drejtohet popullit në fjalimin e parë që pasi ishte bërë kalif. Mban një ligjërat shumë të shkurtër, por mjaft domethënëse dhe përmbledhëse. Ju porosis që t'i friksoni Allahut, sepse frika ndaj Allahut është zvendësuese e çdo gjëje. Punoni për botën tjetër, sepse kush punon për botën tjetër, Allahu do t'ja lehtësojë atij çështjet e kësaj bote. Përmirësojni sinqeritetin tuaj, që Allahu t'ua përmirësoj gjenin e jashtme. Përmendeni shumë vdekjen dhe përgatitur një mirë para se t'ju vi, sepse vdekja është shkatruesja e çdo kënaqësie të kësaj bote. Askush nga ju nuk e kujton paraardhësin e tij që nga Ademi a.s. e që t'ketë mbetur gjallë, pasi të gjithë janë gjykuar për të vdekur. Ky ummet nuk është grindur rreth Zotit të tij dhe as rreth pejgamberit të tij, apo librit të tij. Përkundrazi, ata janë grindur për dinar dhe dirhem. Betojmë në Allah se unë nuk do t'i jap askujt të kotën dhe nuk do t'i ndaloj askujt të drejtën që i takon. Pas kësaj, ai ngriti zërin që njerëzit ta dëgjonin mirë dhe tha: O njerëz, binduni atij që i bindet Allahut, ndërsa ai që kundërshton Allahun nuk meriton bindje. Prandaj më bindni, përderisa unë i bindem Allahut. Dhe nëse e kundërshtoj atë, atëherë nuk ju takon që të më bindeni. E përfundon ai fjalimin e tij të shkurtër. Pak fjalë, po që i mjaftojnë gjithkujt që të jetojë një jetë me dinjitet.